Arsenali ka mposhtur një tjetër rival në Premier League. Top Chain mposhtën 3-2 Manchester United në shtëpi. Trajneri Mikel Arteta nuk e fshiu gëzimin në këtë fitore, teksa thurri eloxhe për skuadrën e tij. Fitore arriti dhe Manchester City. Skuadra e Guardiolës mposhti 3-0 Wolves me golat e Haaland. Arsenal ka nisur arratisje në Premier League. Skuadra e Mikel Artetës mposhti një tjetër rival për titull. Top Chain mundën 3-2 Manchester United dhe kryesojnë të vetëm kampionatin. Oh, what a strike! Ashtu si që pritej, sfida prodhoi gola dhe spektakël. Ishin miqtë ata që kaluan të parët në avantazh me Rashford, e përsia United zgjati vetëm 7 minuta pasi Top Chain arritën të rikthenin baraspeshën. Në pjesën e dytë u shënuan edhe 3 gola të tjerë për ekipet. Saka përmbysi sfidën me një super gol nga distanca. Djalët e kuq reaguan dhe arritën të barazonin përsëri sfidën me Martinez. Teksa dukej se sfida do të mbyllej në barazim, Top Chain arritën të shënonin golin e fitores në fund të takimit. Me këtë fitore, Arsenal ngjitet në kuotën e 50 pikëve, 5 më shumë se Manchester City që ka një ndeshje më shumë, ndërsa Manchester United zbret në vendin e 4 me 39 pikë. Trajneri Mikel Arteta nuk e fsheu guzimin për këtë fitore, teksa thurri eloxhe për skuadrën e tij. Emocionet të mëdha, shumë pasion dhe pafund kualitet, të arrish të luash në këtë mënyrë gjatë gjithë ndeshjes, përballë një rivali si United, është thjesht e pabesueshme. Kemi menaxhuar shumë mirë momentet e të ndryshme të ndeshjes. Kemi bërë të njëjtat gjëra që bëjmë gjithmonë, besuam të vetë dhe në fund ja dolëm të fitonim. Ritmin e Arsenalit ka mbajtur dhe Manchester City. Skuadra e Pep Guardiolës mposhti 3-0 Wolves. Protagonist absolut ishte Haaland. Sulmuesi norvegjez shënoi të 3 golat e kësaj sfide. Haaland ka shënuar 25 gola në 21 ndeshje, duke realizuar më shumë se golashënuesit më të mirë të 4 sezoneve të fundit që kanë fituar këpucën e artë në Premier League.